Përshëndetje të ndëruar shikues dhe mirë se takohemi sërish me emisionin Bota në Fokus këtu në Televizionin Shenja. Java që polon pas rezultoj të jetë një nga javët më të tensionuara. Një avion luftarak i Rusis që sërmon të qaqet opozitës në Siri, shkeli hapsire në erorër turke dhe u godit nga avionët turk pas disa, pas disa paralemrimeve të një pas njëshme. Njërin nga pilotët humbi jetën, dërsa tjetri u shpëtua nga ushtëria Siriane. Kjo akt bëri që mardënet mes Ankara dhe Moskës të acarohen. Rusia kërstojnë me sankcion ekonomike. Ndërko, në shtetet e bashkuarat Amerikës, shpërpyjnë protesta kundër vrasje së personave me njërë nga e policisë Amerikane. Pas një mëdjet viteve, ta një shpublikuar videoja ku policët vrasin me 16 lumba një 17 vjeqar afroamerikanë. Për të gjitha këto, do të lasim pas parë. Qëndroni me ne. Avionët luftarak turk rëzuan një avion luftarak rus i cili kishte shkelur hapsiren e role turke. Avion ishte paralemruar mbi 10 herë dhe më pas është qëlluar nga avionët turk gjë që shkaktoj vdekin e njërit nga pilotet, ndërsa tjetëri u shpëtuan nga ushtria sirianë në teritorin sirian. Pas kësaj, Turqia thirim ledhje urgjente të Natos në Bruxelles. Në këtë ledhje, sekretari për gjithë shumë i Natos, Jens Stoltenberg, tha se Natos solidarizot me Turqinë dhe mbështetin dhe e saj teritorial. Nërsa prezidenti Amerikan tha se Turqia ashtu si gjdo vend, ka të drejt të mroj të teritorin dhe hapsiren e saj aerole. Në rajonin Bajer Buçak të Siris, në fërsi të kufiri Turk, është rëzuar avioni luftarak rus i tipit SU-24 nga avionet e ushtrisë Turke në kuadrë të angazhimeve për ruajtë në hapsires aerole të këti vendi nga burimet e prezidencës të Turqisë, mësot se avioni rusi tipit SU-24 ka shkelur hapsirën e erore turke dhe pas disa paralemrimeve a i nuk e kalën këtë hapsirë. Në kuatër të angazhimeve për uajtë në hapsirës së vendit, avion të ushtëris turke kanë rëzuar këtë avion. Ndër të tjera, teksot se në video në filmuar nga operatorët e agjensis Anadolu, Vërrejnë momentet e rëzimit avionit, i cili është rëzuar në rajonin Bajer Buçak të Siris, vend ky cili ndodhet për balë rajonit Jajladaë në Hataj të Turqis. Gjithashtu në video, paracitën edhe pilotët të cilët janë hedhur me parashut. Në rajonin ku ka rënë avioni është vërejtur edhe një tymi madhë, i ngritur me njerë pas rënë një së ti. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan më njëherë pas kësaj ngjarjeje ka marrë informacion nga shefi i shtabit të përgjithshëm të Turqisë Hulusi Akar, ndërsa kryeministri Ahmet Davutoğlu ka urdhëruar Ministrinë e Punëve të Jashtme të Turqisë që në lidhe me këtë çështje të bëjë ndërhyrjet e duhura në NATO dhe OKB. Davutoğlu gjithashtu ka marrë informacione nga generali Akar dhe ministri i Punëve të Jashtme të vendit. Në një deklaratë të shtabit të përgjithshëm të Turqisë, thuhet se avioni përgatitje të cilit nuk ishte editur, ka shkelur hapësinë e të Turqisë. Pas i është paralemrua në 5 minuta, 10 herë, avionin në fjalë nuk e kalon hapsiren e Turqis. Turqia ka të drejt të marrë të gjitha hapat e dura për të mbrojtur teritorin dhe qytetarët e saj, deklaroj në një konferensë për shtyp kryu ministri i vendit Ahmed Abodolu. E gjithë bota duhet të adi se ne do të bëjmë të gjitha për dhe do të marrim të gjitha hapat e nevojshëm për të mbrojtur kufit tanë, jetën dhe sigurin e qëtutarve tanë në të gjitha aspektet. Reagimi i forcave tonë ajrore ndaj avionit që kishte shkelur hapësirën ajrore turke duhet të shihet në këtë kontekst. Është qartë se ne nuk kemi qëllime nga e cila mund të konkludohet se kemi pretendime territoriale ndaj kujdo. Përveç kësaj, të gjithë duhet ta adinë se kjo është detyra jonë dhe, dhe drejta në dërkomtare për të marrë të gjitha masat në rast të shkele së sigurisë e kufive tanë në qfar do mënyre. Si pas informacioneve të marra nga burimet ushtarake turke, thue se shkelle apsires aerore të turqiz nga avionit ashmu i rëzuar duke qartë nga analiza radarve. Pas rëzimit avionit, NATO kan bajtu një takim urgent në Bruxelles. NATO jo po monitoron situatën nga AFR. Jemi në kontakt me autoritetet turke, tha një zyrtari NATO-së. Si pas pamjeve nga vendi i njarjes, mund të vërehen se si dy pilotot në mënyrë të sigurt braktisin avionin para sa i të goditet dhe të rëzohet ku edhe shkaktoj një shtën lungë të madhe tymi. Sekretar përgjithë shumë i Natos Jens Stoltenberg tha se Nato solidarizot me Turqin dhe mbështet integritetin e saj territorial. A i se Turqia ka informuar aleatët për rëzimin avionit të forsa vajrore ruse, si paso e shkeles a apsires aerore turke. Started... Unë më parë kam shkreu shqecimet e mija në lidhe me implikimet e veprimeve ushtarake të federatës ruse afer kuvive të NATO-s. Stoltenberg vëri apel që kjo njari të mos ndikoj në, në përkeqësimi e mardhënjeve mes Ankara zyrtare dhe Moskës. Follow... Mirë presë kontaktet e me të mes Ankara dhe Moskës, të apeloj për qëtësi dhe shmangje nga eskalimi situatës. Nërsa presidenti Amerikanë tha se, Turqia ashtu si qdo vend ka të drejt të mbroj teritorin dhe hapsire e saj aerore. Ta një është rëndësishme që të mundsojmë që Turqia dhe Rusia të flasin me njëri tjetrin që të në pa se qfar ka ndodhur saksisht dhe të marrim masat për të parandaluar rritën e tensioneve. Mendoj se kjo njarje ka të bëj me problematikën që Rusia vazhdo në operacionet në afërsi të kuviri turk dhe me vendosin në objektiv të opozitarve të moderuar që mbështeten jo vetëm nga Turqia, por edhe nga vendet e tjera. Si kur Rusia të përqendron të energjine saj kundër i sisit, mundësia do tishte më e pakët që të ndodhin disa gabime dhe tensionet nga truara, ka deklaruar Obama. Pala ruse pretendon se avioni nuk ka dal nga hapsira aerore e Siris. Shkelja hapsires aerore të Turqis nga avioni rus u vërtetua edhe nga analiza e gjurmëve të radarve. Nërkohë si pas deklaratës e Ministrisë Ruse, avioni ishte në një larsi për e 6.000 metrash dhe si shtuhet me sigurisht goditur nga toka. Ministria Ruse thekson se pilotet kam praktisur avionin, duku hedhur me parashut kurse gjendje e tyre po monitorohet. Dë dytë më pas, shtabi për gjithë shumë i ushtrisë e Turqis ka publikuar zërin e registruar gjatë paralemrimeve që janë anë bërë avionit rusë që shkeli hapsire në erore turke, raporton agencia Anadolu. Në registrim duket qartë që gjatë afrimit të momentit goditjes, paralemrimit shtohen gjithmonë më shumë. Këto registrime janë të qendrës e komandës në tjarë bakë. Në këto paralembrime, avionit i bëhet thirje të ndryshoj urgentisht drejtimin e ti. Ndërko që këto paralembrime përsëritën më shumë se djetë her, pozicioni i ti në nga momenti në moment. Edhe në filim të muaj të torë, avionit luftarak të Rusis shkele në hapsira e nërore të Turqis, ku dhe zyrtarët Rus pas djarjes duke kërkuar falje, pa të njoftuar se situatat të tila nuk do të përsëritën më. Ndërsa Turqia kishte ripërsëritur para lëmrimin e saj se do të zbaton të regullat e angazhimit të cilat përfshin kundër përgjigje në ushtaraken dhe shkele sa apsires aerore. Nga në tjetër, një grupi cili proteston të para ambasadës turke në Moskë, ka hedhur vez dhe gur në dritarët e ndërtesës pasi Ministria Jashme ka njëptuar për rëzimin e avionit lufta la Cruz. Këshitari për shtyp në ambasadën turke në Moskë, Orhan Gazigil, në një deklarat në lidhe me këtë qështje, tha nuk u masat e nevojsh para ambasadës. Gjesi gjilu shprese, bulevardin e cilin do dhe ambasada mund të mbyllaj plotësisht, por policia nuk e bëri një gjithë të tilë. Si rezultat, u dëmtuan dërtesa ambasadës. Pas këti incidenti, prezidenti rus Vladimir Putin tha se Turqia ka refuzuar t'i kërkoj falje rusisë, ndërsa prezidenti turqisë recep ta i perdoan. Deklaroj se, rusia është ajo që duhet t'i kërkoj falje turqisë, pasi nuk është hera e parë që avionët rus shkelin hapsiren e erore turke. Nga ana tjetër, kryeministri rus Dmitri Medvedev në një mbledhje urgjente të kabinetit qeveritar, më sot e ke thënë se tani do të pasojnë sanksione ekonomike kundër Turqisë. Ndërkohë në Rusi janë arrestuar 26 biznesmen turq të cilët nga Turqia udhtuan në Krasnodar për të marrë pjesë në panairin ndërkombëtar i Gargo. Këtë informacion e kanë konfirmuar edhe nga ministria e jashtme turke. Presidenti Rus Vladimir Putin tha dje në Moskë se Turqia ka zgjedhur që të mos kërkojë falje për rrëzimin e avionit që kishte shkelur hapësirën e errore të saj të martën në mëngjes. Çfarë të bëjmë? Kjo është zgjedhja e Turqisë, tha Putin dhe kujtoi se zyrtarët turq kanë deklaruar se nuk do të kërkojnë falje Rusisë për rrëzimin e avionit luftarak SU-24. Ai gjithashtu tha se në rajonin ku rrëzua avioni ushtarak rus, luftojnë luftëtarët nga Rusia që ju bashkohen terroristëve. E shtoj se e sul në këtë zonë janë intensifikuar dhe përsëridi se aeroplanët rusë nuk kishin qiluar autokolonën me ndima humanitare, duke thënë se në atë kohë në rajonin e si për përmendur nuk ka pasur aktivitetet të organizatave humanitare. Prezidenti rusë rikujton se në Sirin nuk ka pasur sistem të mbrojtës kundër aerore, aeroplan deri në momentin që u rëzu avioni, dhe tha se asë në dërment nuk u kishtë shkuar se do të përjetojnë goditet të tilë nga një vend të cilin e konsiderojnë aleatë. Turqin ne e konsiderojmë si mik dhe ne nuk prisnim një veprim të til. Kjo është arsyuja pse këtë e konsiderojmë si të rathi, tha Putin. Në dekatën e fundit si pas Putinit, Rusia dhe Turqia kanë zhvilluar mardhënjet me styre dhe tani thot se nuk do të kërkojnë falje. Qfar të bëjmë, kjo është zjedja Turqisë, tha Putin. Nga në tjetër, presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan ka thënë se Turqia nuk është ajo që duhet të kërkoj falje për atë që ndodhi nuk jemi ne ata që në këtë rast duhet të kërkojmë falje. Duhet të kërkojnë falje ata që kanë shkelur hapësirën tonë ajrore. Pilotët e forcave tona të armatosura kanë bërë detyrën e tyre, tha Erdogan. Gjithashtu edhe shefi diplomacisë turke Mevlut vlu duke komentuar deklaratën e prezidentit rusë, tha se nuk ka nevoj që Turqia të kërkoj falje rusis, pas i vendi i ti me plot të drejt ka vepruar në këtë rast. A i shtoj se nuk është në interes të as Turqisë Turqis se as të Rusis që të vitë e rritë atësarimi i mardhënjeve me së dy vendeve. Nënënge, nuk kemi nevoj të kërgojmë falje kur jemi në të drejtë. Hapsira jo në është shkelur dhe regula tona janë të qarta. Me gjitha të, edhe dje në bise telefonike thamë se na vjen keqë, por Turqia nuk mund të toleroj që hapsira erorë e saj të shkilet vazhdimisht në këtë mënyrë. Çavuzhollu gjithashtu shtoi se nuk është hera e parë që Rusia shkel hapësirën ajrore turke. Kıbrıs'ta kalıcı bir çözüm için hep Avionet ruse kanë shkelur hapësirën ajrore turke edhe me 3 dhe 4 të dor. Rregullat tona në mbrojtjen e hapësirës ajrore dhe të kufive janë precize dhe të njohura. Për këto i kemi treguar gjithë botës në fillim të tetorit. Të Presidenti ju në të njëjtën ja ka përcjellur edhe presidentit Drus Putin në një bisej telefonike, për erë të fundit e kemi thënë edhe në samitin e gënjë zetës në Antali. Ndërkohë njoftohet se Rusia është duke përgatitur një pakë sanksionesh ekonomike kundër Turqisë për shkak të rrëzimit të avionit rus në kufirin turko-sirian nga ana e ushtrisë turke. Kryeministri rus Dmitri Medvedev ka thënë se këto sanksione do të përgatiten brenda pak ditësh, po ashtu mund të ndikojë edhe në planet e përbashkëta investive. Gjëtë një takimi të kabinetit qeveritar në Mosk, Medvedev ka thënë se qeveria ka marë urdër për të ndërtuar një sistem për gjigjeje nda i këti aktit akresionit në sferën ekonomike dhe humane. A i ka thënë se fokus do tjetë njësja aplikimit të ndalesave dhe limiteve në interesat ekonomike të Turqisë në Siri, si dhe limitimin me furnizim të produkteve, përshire dhe ushqimin. Po ashtu si pas medvedevit, turizmi, transporti, trektia, tregu i punës, doganat, si dhe kontaktet humane do të jenë të prekur nga këto sanksione. Rregullat e njëta do të aplikohen në një valë të gjatë të projekteve investive. Bashkëpunimi mbi këto tema me Turqinë ka qenë vendosur nga një nivel i lartë i besimit, citohet të ketë thënë Medvedev. Ndërkohë në Rusi janë arrestuar 26 biznesmen turq, të cilët nga Turqia u thuan në Krasnodar për të marrë pjesë në panairin ndërkombëtar i Gargo. Burimet diplomatike konfirmuan se 26 biznesmen turq janë arrestuar pas mbërritjes në Panair. Pas i mbërritë në vendin kumbaj Panairi, policia civile e cila kreu kontrolin e pasaportave, biznesmenet nga Turqia i dërgojnë në stacionin policor kumbetën deri në mëngjes. Ditën ardhshme, unëzorën para gjukatës, ku është thënë se 10 ditë do të mbahen në para Burgim, e më pas do të deportohen. Nga nga tjetër, ambasada e Republikës e Turqis në Moskë në përmjet rretit social ka parelemrua shtetas i Turq që gjende në Rusi që me vetë të mbajnë pasaportat dhe dokumentet e tjera personale të kontrollojnë vizat dhe lejet e qëndrimit. Pas kësaj, ambasadori rus në Ankara, Andrei Karlov, është tiru në Ministrinë e jashmet të Turqisë. Si për deklaratës e Ministrisë, mësohet se ambasadori ambasadorit rus në Ankara janë vënë në duke shqetsimet nga kjo situatë i si lësuar si e papranueshme. Në deklaratë do të tjera theksohet se Vërejmë me keqardje se në ditët e fundit përfajcuasit tonë në Rusi dhe kompanit turke në këtë vend janë të ekspozuara ndaj sulmeve fizike të kryuara në emër të protestave. Gjithashtu duke e krijuar kontaktet me autoritetet ruse, është kërkuar që me nisje e protestave të merën me njerë masat e sigurisë për të gjithë misionet në Rusi. Êshtë detyrim ligjor për vendin pritës që në kuadrë të ligjit në të sigurojnë në gjdo rethanë sigurin e misioneve të huaja. Janë siel në vëmendje në ambasadorit rus të thëritur në minisin e jashme shqesimet e pakëndshme nga kjo situat që ne i konsiderojmë të papranueshme, thuhet më tejnë deklaratën e minisrisë e jashme turke. Ekspertët ndërkombëtarë besojnë se rrëzimi i avionit luftarak rus ishte si rezultati i politikës së qëllimshme të Kremlinit. Nik Watts, zëvendës drejtori i përgjithshëm i Forumit të Mbrojtjes në Britaninë e Madhe, tha se incidenti erdhi si pasojë e përcaktimit politik të qeverisë së presidentit Vladimir Putin. Nuk kishte asgjë të bashmangshme sa i përket rrëzimit të avionit luftarak rus SU-24 të martën, tha ai për agjencinë Anadolu. Rusia ka lërsuar me kujdes veprimet e saj në Siri, si çdo kund tjetër, shtoi ai. A i tha se inkursioni i sulmuesit rus në apsiren e lore mbi provinsën jugore Turke, Hatay është një shembul indjekur duke gërsnuar teritorin e NATO-s dhe vendeve të tjera për shumë vite. Shikuar më holësisht, në mbarë Europën janë publikuar më par detajet të shkeleve të njashme nga Rusia, që nga filimi i krizës në Ukrajin në vitin 2014 dhe aneksimit të krimes. Thomas Frear, hullumtues në rjetin e Europian të lidershipit, Tha se grupi i ti kishte paralemruar vazhdimisht se rritja drastike e pranisë ushtarake që nga filimi i krizës në Ukrajinë, ka rritur rëziku në aksidente vajrore që përfshin edhe atë civil që rezulton nga përlogaritjet në baset ka buare të pranisë ushtarake gjithë një më të madhe. Frejer për Anadolu Agenci tha se NATO-ja duhet i të jetë i qartë në mesajët e sajnë të rusisë pas njarjes e të martës. Kjo incident duhet të fokuson i detë në atos në lidhe me përcaktimin e standardeve të reagimit në taj inkursioneve të ashtë me ruse. Pasi, aktualisht, gjdo antari në atos ndjek regullat e tyre të angazhimit, tha a i. Avionit rullëtarak rusë kanë cenuar hapsirën aerore turke edhe në filim të detorit të, të, të këti viti. Pas këtyre dy rasteve, zyrtarët rusë kanë kërkuar falje dhe janë zotuar se incidentet nuk do të përsëriten. Turqia po ashtu ja ka tërhequr vërejtën Rusis lidhur me regullat angazhimit të saj në kufit jugor të Turqis, përfshire dhe reagimin e mundshëm ushtarak. Vrasjet e shpeshtuara të njerëzve me ngjyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë bërë një fenomen shqetësues që kërkon një zgjidhje urgjente, pasi fenomeni i diskriminimit racist në këtë vend vazhdon të bëhet një problem serioz dhe shqetësues. Sipas një hetimi të bërë nga prestigjioza The Guardian, në SHBA policia vetëm gjatë gjysmës së parë të vitit 2015 ka vrarë 1100 njerëz me ngjyrë. Kjo sipas tyre do thotë që brenda ditës në SHBA janë vrarë 3 njerëz me ngjyrë. vrasjet e shpeshtuara të njerëzve me ngjyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë bërë një fenomen shqetësues që kërkon një zgjidhje urgjente, pasi fenomeni i diskriminimit racist në këtë vend vazhdon të bëhet një problem serioz dhe shqetësues. Këtë ditë është publikuar videoja tronditëse e vrasjes së një 17 vjeçari afrikan nga policia e Chicagos. Ngjarja ka ndodhur në tetor të, të vitit 2004. Por pamjet e filmuara nga kamera vendosur në një automjet policisë që gjendej në vendin e ngjarjes janë bërë publike vetëm tani, pasi i polici u akuzua zyrtarish për vrasin e të rijut. A i rezikon një dënim prej 20 viteve burg, dheri në burgim të përjetëshëm. Në video është facet një djalë që vrapon në mes të rrugës, duke kaluar pran një makine policie. Në një far pika i dalon, agentët dalin nga makina dhe një prej tyre hap zjarë, duke qeluar me 6 të plumba, 4 të prej të cilave, kur 17 veçari gjende i shtrirë në tokë. Si pas përfundimeve të gjukatës, të shtënat zgjatën 15 sekonda dhe për 13 sekonda djali qëndron një pale vizur në tokë. Më pas një prej policeve afrot pran trupit të pajet dhe shkelmon dorën e të rijut, ku a ishtë rëngon të një thikë. Në dokumentet e gjukatës ledzohet se, polici kishtë filluar të qëllon të 6 sekonda pas britjes nga makina. Polici akuzuar që Jason Van Dyke dhe është 37 vjeqë. A i është i vetëmi person që shfaqet në vendin e njarjes, duke qëluar kundër të rijut. Si pas përvejcuasi të ti ligjor, Dan Herbert, polici kështë e vepruar në përputje me regullat, sepse jetë e ti ishte e kërsnuar. Familia 17 veçarit të vrar ka marrë një dëmë shpërblim prej 5 milion dolarësh, pas publikimit të videos me kërkes të medjave, manifestime spontane u shvillua në të gjithë chicago -n. Disa prej tyre u shëqiruan nga tensionet dhe, si pas medjave amerikane, të pak të në dy persona u arestuan. Kry bashkjaku Ram Emanuel, edhe pse ka cilësuar të pa justifikuesh me sjelën agentit, bërë i që të ruhe qësia. Të një të napele bërë edhe familia e 17 vjeqarit. E gjithë kjo, dëshmon se vraset e njerëzve me njërë, si duket nuk paraqesin do një problem serios për autoritetet amerikane. Në një tjetër video të publikuar në shtator të këti vidi në rjetët sociale, Shihet se si një njeri me njyrë i ullur në karosë me rota, është qëlluar me armë zjarin nga 4 policë në Delaware të shteteve të bashkuarat Amerikës, duke humbur kështu jetën. Në gjare të rundit se ka ndodhur teksa invalidi po ndiqe nga policia dhe po përpiche të kalon të rrugën. Ata i bënë thire Gjerimi Odolej të largon të dorën nga gjepi, ku me ndodhë se kishte një armë. Filimishtë raportuan nga policët se invalidi kishte vrarë vetën por një video amatore e një dëshmitari kundërshton rëfimin e tyre duke ofruar pamjet e vrasjes. Ndërkash një qërshor, shtetet e bëshkuarat Amerikës u tronditën me një tjetër vrasje të rëndë traciste. Një person me një të bardhë, redhë të njëzetave, hyri në një kishë historike afro-amerikane në Karolinën e Jugut duke vrar nëntë persona. Tetë persona u vran brenda në kish i nëntë i vdiqë më vonë. Një drejtuas policie tha se beson se është krimur rejt Personi armatosur la një grua të gjallë, në mënyrë që ti të regon të botës se qfar kishtë ndodur. Edhe një vajzë, vetëm 5 vjeqe, i mbjetu sulmit, pas ju hoqë si kur kishtë e vdekur. Agresori hyri në kishë gjatë kohës që kishte një grup studimi për Biblen. Mes viktimave ishte pastori kishës dhe një senatore shtetit. Kry i qytetit Charleston, Joe Riley, tha se kjo është një krim për cilin nuk ka fjalë. Kandidati për president Jeb Bush anuloi një aktivitet të planifikuar për në Charleston të njëjtën për shkak të vrasjeve. Vrasje raciste ka pasur edhe në mars të këtij viti. Një oficer policie ka qelluar për vdekje një 19 vjeçar me ngjyrë në Madison pas një konflikti mes dyre. Lajmi u bë i ditur nga policia lokale, e cila shtoi se i riu ishte i parmatosur dhe humbi jetën në spital si pasojë plagëve të marra. Ndërka që dhe oficeri policisë është truar në spital, pas plagëve të marra nga konfrontimi fizik me 19-veçarin Tony Robinson. Me njerë pas vrasjes, banorët e qytetit kanë dalë në protesta kundër policisë. Ata vlerësuan se situata në Amerikë është më e rëndë se ku do tjetër dhe bënë thirje që të bashkohen për të ndryshuar gjendjen. Nëse dalimeve raciale dhe pa drejtësi nuk zhjithen, atëherë së shpejti do të kemi një Ferguson në duartona është qëlluar një 19 veçar me 5 plumba në gjoks dhe a i shte i par matosur. Situata të këne është më keqë se në të gjithë vendin, tha një protestues. Ne jemi të gëznuar me të një të që u ështruan dhe i vëlaj ton. Më vjen turp që pjesëa e tjetër e qytetit, vazhdojnë të lijoj që kjo gjithë të ndodhë. Ajo që në nevojit e tani është të mblidhemi për një ndryshim. është koha për një ndryshim të madhë, tha një tjetër protestues. Në gjarja ndodhi vetëm disa orë pas marshi të mbajtur në Selmat, Alabamas, në përkujtim të ndryshimit të historisë të popullësis me në në shtetet e bashkuarat Amerikës. Në vendin e krimit nuk është gjetur as një armë dhe gjyshe a viktimës, Sharon Irwin, ka deklaruar se njipi i saj ishte i parmatosur. Si pas një jetimi të bërë nga The Guardian, në shtetet e bashkuarat Amerikës, policia vetëm gjatë... Si pas një jetimi të bërë nga The Guardian, në shtetet e bashkuarat e Amerikës, policia vetëm gjatë gjusë mësë par të vitit 2015 ka vrar 1.100 njërës me njërë. Kjo si pas tyre do të thotë që brenda ditës në shëba janë vrar 3 njërës me njërë. Si pas të dënave të tyre, vetëm një qërshor janë vrar 527 njërës, 478 prej të cilve janë qëluar, 31 kanë vdekur nga një elektroshok, Dhe 19 të tjerë, përfshirë edhe 25 vjeqarin Freddie Gray, kam vdekur pas një incidenti me policet. Si pas u të Kardian, nëse meret me satarja popullësis në Amerikë, atër njerëzit me njërë në shëba janë të ku vrarë dyher më shumë se të tjeret. Gjithashtu ajo se që duhet të ceket, është që shumisa njerëzve me njërë që janë vrarë kanë qenë të parmatosur. Ndërko një tjetër u lumëtimi Washington Post, tregon se numri personave të qëluar prej policeve Amerikan është dyher më i lartë si shifra e ofruan nga autoritetet. Gazeta prestigjose shkruan se vetëm gjatë 5 muajve të partë të këti viti, Policet në Shebaa kanë vrarë 385 persona, apo e llogaritun ndryshe mbi 2 persona në ditë. Në mesin e viktimave bie në sy numri shumë i lartë i njerëzve me ngjyr, sidomos atyre që kur janë qelluar kanë qenë të parrmatosur. Dhe të ndruar shikues këtu edhe kemi përfunduar me emisionin Bota në Fokus. Unë i falemdëroj për përmendja në dërsa me edicion në radhës do të takoemi të premë të në ardhshme në të njëjtjen tërmin. Dera të hermin beqin.